që detarë të dashur. Bijë e bija të dashura të Shkodrës, që këto festa ju gjejnë në vendlindje. Miqtë të nderuar, që keni zgjedhur Shkodrën tonë për të pritur ndërimin e viteve. Edhe pak orë dhe lëm pas një vit as pak të lehtë. Një vit që na imponoi të gjithëve zgjedhje të vështira për ne, për familjet tona, të afërmit e Shkodrën tonë. Në shumë familje, në këtë periudhë festash, mungojnë të dashurit e zemrës. Mendimi im i parë dhe lutja jonë shkon pikrisht për ata që nuk ja dolën në sfidën me pandeminë. Në këto orë, shumë të tjerë po përballen me vështirësi në spitale apo në shtëpitë e tyre. Urojmë me zemër për të gjithë, shërim të shpejtë dhe rikthim në jetën normale. Për te i kësaj situate dhe vështirësive me të cilat u përballëm në këto 365 ditë, të gjithë bashkë ja dolëm të përmirësojmë Shkodrën, të përmirësojmë jetën tonë. Me kontributet dhe mbështetjen e të gjithë banorëve në territor, këtë vit kemi ndërtuar 60 rrugë, kemi rikonstruktuar sheshe e bloqe banimi, kemi përmirësuar infrastrukturën me impakt direkt në përmirësimin e ndriçimit publik, kemi hapur një kopsht të ri me drekë dhe një qardhë të re, kemi mundësuar më shumë mbështetje për familjet e individët në nevojë, më shumë mundësi për bujqësin, ambient më të pastër, më shumë gjelbrim, më shumë kënde lojrash se një vit më parë. Sot, me mirënjohje, falenderoj çdo Shkodran, çdo familje, në çdo lagje, në çdo njësi administrative, për kontributin dhe mbështetjen për Shkodrën, shtëpinë tonë të madhe të përbashkët. Jemi përpjekur e do të vazhdojmë ta kthejmë këtë kontribut të gjithë secilit, me përmirësimin e shërbimeve dhe të cilësisë së jetës sonë të përbashkët. Uroj me zemër që viti i ri 2021 të jetë sa më i mbarë për familjet tuaja dhe Shkodrën tonë. Dëshiroj dhe besoj se viti i ri do të jetë krejt ndryshe nga viti 2020 që po largohet. Viti 2021 art i bardh dhe i begat me shëndet për të gjithë ne, Shkodranët e shqiptarët kudo ata ndodhen. Me zemër të gjithëve ju uroj gëzuar.